Duhet përgatitemi për një val të re për shkak të një versioni të ri të virusit që po mbyll vendet e tjera. Ju i keni parë, Holanda është mbyllur deri në 14 mars. Është pa imagjinueshme. Dhe kështu vendimet për mbylljen po merren radhazi vend pas vendi. Ne nuk do të ngutemi, vetëm se duhet ta dim që nuk mundet dot ta kalojmë sigurisht ndodh asgjë dhe mbase disa masa do të duhen rimar pa e shtrënguar sigurisht zinxhirin e jetës dhe të ekonomisë siç e kemi parë. Paralelisht kemi garantuar sigurisht gjithë dozat e vaksinave. Vaksinimi ecën, por jo ashtu siç do të duhet ecte. Po bëjmë një vlerësim sepse në rezulton se i numri konsiderueshëm njerëzish janë vaksinuar jashtë, sidomos ata që kanë lëvizje të vazhdueshme dhe kanë lidhje të qëndrueshme me Italinë dhe me Greqinë. Nga ana tjetër, jemi gati për spitalin e ri infektiv, që do thotë rindërtim nga themelet i spitalit ekzistues, modernizim total i tij.